Një numër i konsiderueshëm predhash luftarake janë gjetur nga banorët në lagjën Nën Tereza të qytetit të Lezhës, teksa po hapni një grup. Edhe pse kjo situatë vjen prej disa ditësh, askush nuk ka marrë asnjë mas për largimin e tyre. Janë të paktën 40 predha luftarake, të cilët prej ditësh janë zbuluar nga banorët e zonës, teksa hapni një grup për marrjen e dheut. Banorët nuk e kanë denoncuar rastin në polici, edhe pse predhat e gjetura prej ditësh mund të rrezikojnë jetën pasi janë të pashpërthyera dhe tejet amortizuara. Burime në policinë e Lezhës thonë se predhat mund të jenë marrë nga bazat ushtarake gjatë razirave të vitit 1997. Ka qenë media që ka denoncuar rastin në polici, duke vënë në lëvizje këta të fundit. Ekspertët e policisë së Lezhës kanë mbërritur në vendin ku janë gjetur predhat dhe bëhet e ditur se në një kohë shumë të shpejt do bëhet largimi i tyre. Në zonën përreth është vendosur dhe një perimetër sigurie, duke mos lejuar asnjë banor që të afrohet.